Po 200 që në ngritje dhe vendisim të bujgje për kultivim të drezës, ka ndikuar edhe subvencionimet dhe grantet e ndara nga ona Ministrisë së Bujqësisë, Pyetarisë e Zhvillimit Rural. Dy ndërmarës, Janus Sylan nga Tërnovqi dhe Beqershala nga fshati Pëmisht, komuna Skënderajt, bashkarisht kanë ngritur 8 hektar me disa lloje drezash. Është një sipërfaqe këtu nga 2 hektar dhe në pjesën tjetër është 2 hektar, do të thonë i kem 4 hektar si përfaqe të mbjellura me lullështryse apo me drez, që kisha me thonë, unë ka shtyë ma tepri, ka të vije edhe të marrë këtë tokë me qyra të punojmë për arsye se breshni në një është shumë i radhë, nuk e merë shumë breshni, në ndë është një vend ma i ngrohtë se atje ku gjindemon në Tërnavcë, që kisha me cekë se këtu ka bon me 1% pak të vogël dam. Ma heret ato ngricat të cilat ishin, ndërsa në fshatin tonë, ku i kam ato 4 hektar të tjerat, atje e ka shkatërrue totalisht. Do me thonë, atje nuk kem përveç... Do të thotë nuk ka prodhim atje fare. Nuk ka prodhim, por tani kanë filluar disa lule, ato edhe lule... Edhe kjo është mund të thua që është fatkeqësia, ke bërë leta diçka. Është fatkeqësi, nga... jo, nuk e nga bon për arsye se kem pasë, ka pas raste që kem bon, do një ankes, edhe s'kem pas kurgjur, nuk kem bon, po ma mërmendja si ka qenë fatkeqësi natyrore, kështu, zdi. Me po që thate shteti o shtetë, shteti duhet t'i ndimoj bujkut, ju keni subvencionet, por keni edhe duhet mendoj edhe për dëmet eventuale. Pa, shiqo, neve po thëmë se shteti në ka një mu, nuk është aje që s'na ka një bu, se këtë plantaj e kem ngritë me ndihme në shtetit, jo vetë. Me sa kushton ngritja një hektari? Ngritja një hektari, po thëmë, kushton maksimumi 20.000 euro, a minimumi 15.000. Në shkollë se shkoj me fidone, mat liga, jo të klasës por, kushton dikun 15.000 euro. Nëse shkoj me fidone cilësore, të cilat jena shku këtu, edhe vrejhet, se këtu kanë qenë fidonet e morur nga Italia, fidonet e ngrira, dhe kështu që 3 vjetë resht, kem pas rendiment, pritet edhe viti i 4, mirë po, që ka ndodhë në vitin e kaluar... 20.000 hektar, ta shtim pak edhe matematikë. Ajo në zera të mjetë. 20.000 euro. Euro. Po thëmë gati, ende nuk jenë zirë. Ande. Jo, pra qmimi i vitit kalur ka qenë qmim i ullët. Kisha me thonë lirisht se në vitin e kalur kem shkuar në minimum, do me thonë humbje me 2500 euro, kur kem logarit në tërsi, kem shku në 2500 euro në humbje. Për arsye se qmimi ka qenë 35 cent kilogrami. Shqiqoni, punëtorë të cilët punojnë këto, aje ka me arkë, me mbush, plus arkë aso ka kushtuë, kjo 35 cent, plus punëtori, plus gjitha ato, nuk e mbuloj ke vitin e kalumë vetëm punën që e bëjshëm. E jo i lomë tjerat që kanë qenë maherët, për shamu ushqimi e puna e punëtorve të cilët, tu i kem 4 punëtorë dhe në 6 gjithmonë tregullt kur të nuk ju dojnë, mënyrë sezonale i kem 60, 70, edhe 100 në 2 palët, edhe në ato mirë po sanë, e ceku. Na prej orës 2, mas dite, i të bojmë punëtor që drezat e del soma e fresk. Jo të dalë për shamu në mëngjes të avjelu me të alom ton ditën këtu, e tek nesrit me quë në treg me shitë. Mirë po, e vjelum nga ora 2 apo orën 4, me shumë punëtor. Si të mos ndo dehidrimi, apo të humbja lakështisë edhe freskisë. Po, humbë ashtu, edhe lakështikë. Kur të vjelet, kjo zgudzon me pas fare lakështikë. Duhet me ditë. Kjo duhet mu vjelë për shemull në terun, për arsye se nëse në zanë lakështi, në vjelje në drezë. E cilat varitete drezëshim? Këtu i kem tri varitete. E kem Elsantën, e cila është pikrisht për tryez, e kem Alben edhe Roksonen. Roksona është me vonë, do me thonë pjekja saj është ma vonë, e Alba është pak me hershme. Këtu tri variteti shkojnë gjithmonë në mbledhjen e tyre të fryteve që Elsantën gjithmonë e paketojmë në paketimet e vogla, do me thonë
I kem 3-4 pika, i qesum pika edhe shesum në pika.